Në Bruxelles përfunduan pa marrëveshje bisedimet ndërmjet kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë, Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić, lidhur me sistemin e drejtësisë në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Bisedimet e sotme vlerësoheshin si vendimtare për synimet e Serbisë që të marrë datën e fillimit të negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ende është e paqartë se kur mund të pritet vazhdimi i bisedimeve. Njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Kryeministrat e Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić dhanë në fund takimit të sotëm pa marrëveshje rreth çështjeve të drejtësisë në veriun e Kosovës, që ishte temë kryesore bisedimeve të sotme në kuadër të diskutimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Takimi i sotëm cilësoi me rëndësi thelbësore për Serbinë dhe synimet e saj për të marrë datën e fillimit të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Para fillimit të takimit, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi shfaqi besimin se do të përmbyllen çështjet e institucioneve të drejtësisë në veri, të cilat siç tha i do të funksionojnë në pajtim me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Por pas përfundimit ai tha se nuk është arritur pajtim për këtë çështje, ndërsa debatet do të vazhdojnë nga grupet e ekspertëve. Ai tha se Kosova po bën të gjitha veprimet për zbatimin e marrëveshjes së muajit prill për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, duke i bërë thirrje asaj që të mos vënohet dhe të pengojë zbatimin e marrëveshjes. Do të ketë një sistem unik policor, doganor dhe drejtësisë sipas standardeve dhe ligjeve të Kosovës, tha kryeministri Thaçi. Sipas tij edhe Asociacioni i Komunave Serbe që parashihet me marrëveshjen e 19 prillit do të ketë rolin një organizate jo qeveritare. Tash për tash është ende e paqartë se kur mund të pritet vazhdimi i bisedimeve, ndërsa shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton do të raportojë në fillim të javës para shteteve anëtare të Bashkimit Evropian mbi përparimin e bisedimeve dhe nga vlerësimet e tij varet nëse javën që vjen Serbisë do t'i caktohet data për nisjen e negociatave për antarësim. Ndonëse nuk janë pajtuar për gjyqësi në veri, të dy kryeministrat morën pjesë në ceremoninë e nënshkrimit të dy marrëveshjeve ndërmjet Odave Ekonomike të Kosovës dhe Serbisë me Asociacionin e Odave Ekonomike Evropiane, të cilat siç thuhet pritet të ndihmojnë forcimin e komuniteteve të bizneseve të dyja vendeve. Me 25 korrik Odat Ekonomike të Kosovës dhe Serbisë kishin nënshkruar në Bruksel një memorandum mirëkuptimi për forcimin e bashkëpunimit ekonomik që parashitet formimin e grupeve të përbashkëta teknike për të identifikuar pengesat në fushën e tregtisë dhe lehtësimin e ndërsjellje të mjedisit afarist. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.